Po, ku i shi allo, ti votove a? Po dhe që i na qurë më nxas vetë shmi bu që ato kryqat. Po S'po di. a? A po te i zërë me vendos me votu? Me thonë krejt njojt, krejt, po na nosht. Sta ka një fort, a veç ja ke rros një pas Ja nuk. kom rros, nosht, as di ku shgjën ata njerës, heq. Valoj edhe në shumë a thash ajti ku me mëngjes se prej, edhe pse që një 20 vjetë kënë drejt me votu, kur njetë s'ku ndoll me votu, thash hajt për bëj sot një eksperiencë të ri, hina me votu, ja rros ashtë të do krysha, do i bona do Nike e kështë, do numra mi këshin qitë sens ma shavesh, mu kujtë Unë e as ke di me testi lexu kontor. heq. Unë analfabet jam, di me lexu. Pua? E, Oh. nejse. Po Fakt. me rëndësi na dol me votu, e kena kry punën tënë, taj mës na thojnë taj jas po vëtën një anë e kënej. Hajt shko në furë me blejtë Valoj, dorek, hajde. valoj mire ki, hajt se problem na i buka nejse. Ja, halos ku më ngurë bëk. Edhe gruja ka qitë të stupë mirë. Nejse ku ishë, hajt se një gjatë ditës folëm për zgjede, po. Hajt, tëmë. Tëmë. Po, që ka po selfie kjo? Hajde të pojna një bashkë? Pret, a jam dol mirë? E, shola, ha? Bravo. Hajto. A i ngarkove votat? Ngarkova krejt veç mi qu të komisioni mi numru, se ko gjo vënë bu. Ku E, dhe me shku të shpia. komisioni pak ma përës, të po? Po. Ok, ajde. Ej, Kështë kë, shke? ik, Po largo shke? pi, largo Po pi shke kjo? këpët, këtu janë votat, ik! Shka pëtat ku pëtë mi vinë votat, ndim, ndim, ndim. Sërë të kush policin, pëtë mi vinë votat. O, koleg, kam je hubre? Që, qka ka ikon? Valoj që është tuk ashtu e këqyr kjevën në zyre. A i kjo për të porën pastore? Po, valoj që t'ka zova me që t'ka zova të para dë ditve. Kom shti kjevën, i kom rros rafsh 45 euro pastore. As një cent se ka mu. Po s'po ma një për të Kjo, heq. Erdë kë shefi këtu qa krye kolonela që i thënë tina. Erdë në zyren po të e këqyr lojen. Një 15 minuta ka fol për palidhje, së durajke. Po, shumë farë njëri bajat që mështë. Pa, be, qa bonet, a dolen zgjedhjet je? Jo, se jam kuar në zi dhe he, qek, aj seriali, që kuar në ne këmaru Të të nditën ke tjepun. këqyrë seriale, a? Serial këshyri gjithë dit. E, valoj, mira ka... Jo, dhe, dolen zgjedhjet, pës di që kanë me vëtu, hajnë këta, hajnë atas... Ja, Kret rosa që njoj. të përmjë. Edhe të me thonë që përna rritë në i kush rrugën, jo. Edhe në rritë që Jo, bre. rrugën për rritë i shmi me cene, s'pa të rrugët, gjibe. Po nejse. Qishtë do vëllaj këllik? Ti a... A i të merë me nëjë punë, nëjë sena? Hiç, kurgju, hiç. Ja dhe ja. Spodik. Tiç ka tre. Jo, vëllaj. U zdret, ja nisim u zdrit, gjibe. Dobre. Ha, qa po koleg? Koleg ka do një rast të pika 7 të votimit, ka pos hajni, i kam 10 votat pikëmbit. Ka, dhe që Ku, cena kë? gjatë na dhe votat i vjedhin këta? I kam 10 në rrugës për Far Kamali. dje erda i rosti e kam vjedh lopën, tha tuk shur njeri serial ja kam vjedh lopën, sot vota, qa kjo shtetë më në burë. Unë doshtë me shkullë qita se shpia u bu herë. Po Kam burë, pos ka zonë qenë kam rima me kallë. punua, ku është taj rast, hajde njësë, metë. Kam rosti kam ndodh rrugës para të shtrojë dhe qashtë të shku rrugës për mali, ka do të kam mundot me ikë. Ku njësë, anë e ka të une, a? Pra po, E, anë e ka tes, do po. nisë të kolik, hajde se ve. Ishtë. Pi, rast mas rosti. Pri kolik, pri se se kam navigacionin s'pon punan. Shoh alormi, kolik. O, navigacioni mu ka prish, s'pun i ka me shku. Pa e, të zdi në Jakob, autostop, pa. Jakob, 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 nek, nek, Hajtë të hi më shtash. Ku, mare burë të tanë të rastë, s'po s'po duruar. Ajde, ajde, ajde. Kolik, a du të mojta, ka du të me hi? Ndjoh, ndjoh, ndjoh. Okej, okay, ajde, të. Drejt, në tunel. Ka, mare burë. E për qa thu për qa i ka vjetë ato vota, qa i vynë letra. Garantojnë me fitu që qa bojnë partit. T'majt, t'majt, koleg. Vitë shërë nga bojnë këtu parti edhe këtu zgjedhje.
A, pe bine încet autostrad ce ești. Bă, ce rugă să ești. Ok, haide mă să n-ai, iep, iep, iep. Coleg, vezi și-o combin. Hai și că combi, poți și că combi și-a për dori në këta sigurima të vend vëtime. Bă, një një strategjin 088. Dili pora, dili pora. Bloku, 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 coleg, bloku. Kujdes, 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 s'du t'me po dhe tjerë. Oh! A ki nevoj për ndihmë, koleg? Jo, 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 vazhdo, vazhdo. O, oh, m'ka hi një cpirë sy. Ma ka oj synin. Unë mra pa tjera, koleg. Okej, okay, veç që ndroj ofërdu. Më zga bëm e bëm ndërhymje kur ko kjerë tjera ofërdu. Okej. Okay. Ajde të për cjellu më lëpak, se s'ko kush kanë atjet e moli, ko më blëbu. Bash po du me dit kush e ka qu, cila partia ka qu këtë pes. Ashtu, ashtu, bani presion pa. Sh... Ndzaj lingush. Blokajni, blokajni pe dy unve. Koleg, qështi nga bo trening, jo dyt një on. Qa ashtu, bravo. Dili edhe ka una e majt. Kujdes! Oh! Ajde. A, mre këta qytetar zdin me bashkëpunu heq. Po, ka daj si aprishin njërë t'kjerë në 500.000 euro, ta shiti gishtin e mesëm. Ele, gotë që këna mëri. Ofer moli t'jina? Edhe pak, edhe 2 km. Okej, okej. Ka po ndeshe, gotë, ka po ndeshe. Blokane, blokane, blokane. Blokane si po ik. Dili pora, dili... Aaa, ka ka shofer kë. A este zonë në keq. Blokajnë një rrugën që mësë me vazhdu drejt, le t'hin ka moli. Vesh për cjellën, kur gjë tjetër, kur gjë tjetër. Qofse jenë të moli e kena të blokum. Qashtu, mira, qashtu, po më pëllqenë që shporën, koleg. Vazhdo drejt, kujtes të mësë putërok për mropa. Ashtu. Mira. A, u kërë rëzik, më dofë mjanë shu. Dili për pora, blokoja rrugën e djoth. Bloko, më se lena ka du. Ashtu, bravo. Qa të rrej, qa të rrej. O, po më shumë. Bëj presion me i non të mojt kë. Nashtë të njitë të naltë, të të moli. Edhe 1 km, koleg. Për të moli. Oke, rrej drejt, koleg. Veç vazhdo drejt. Veç rrej ka troka jonë, rrej ka troka jonë. Ashtu, vazhdo. Letjen që të, letjen që të, letjen. O, tash, na bjen me për cjellë në autostradë. Ashtu edhe një rast. Rasti fundi kolega qëtu. Deli, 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 bloku, bravo, bravo, bravo koleg. Sukses, shumë bravo, s'ko ku ita. Qëtu e gra mali kolega. Do t'me lanë qëtu. Bravo koleg. O, mëseleni mu këthy të rru të autostrada. Mësele, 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 mësele. Bravo, karon kur, karon kur, karon kur. Blokane. Bloku. Dili, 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 dili. Dili ashtë. Dili ashtë. Jashtë. Jashtë. Ku i ki votat? Për çka i ke vjedh votat? Durt nalt. Durt nalt. Qa është arsye ti mjot që i ke vjedh votat? Qa është kjo arsye? Pse del njeri me vjedh votat? Qa duen ty votat e njerëzve? Më kam paguar partit politike. A je i kaqë me kazu kejt ton gjykata dhe me kazu sakt kush ka të që? Po, pa dyshim. Qo se si je i kaqë më atër ki me hi... Unë për të regaj, edhe pse sa detyre jemja, të pak të ngi me hi 20 vjetë në borgë. Nuk i drejti me vjedh votën e Sovronit. Do bashkëpunoj, duhet bashkëpunoj. Okej. Kolegi, ti ka votat. Qofse vazhdon në mënyrë paqësore, atëherë kena më shkruar edhe një letër që ke pranuar domethënë bashkëpunim edhe i ka dhënë mirë. Foto në kartë kolegët. Foto këto tek erri. I morra votat ndori kam. Kush ka të paguar? Ua, bravo, moj. Hajde. Hen mrena. Hup kë. Hup të mropa. Ashtu. Kolek, për qëllëm në. Apo me t'abo një pytja, t'vjen kesh? Pa kjo. So porë t'i ka një për që t'pun? 3 milion. 3 milion? Po. Pa t'u s'ko shumë vota, 50.000 vota, dikon, si janë ma shumë. 3 milion për qëtë shumë, ma? Po. Qërë, ta shqitësen që pëta gazoj veç ty. A mo më se shkepti. Harroj shumë më zga, pa mi ka zot jetër kujna. Ma thue. Për 3 milion a dhone kësha po që paske voti. Vish fat ke cish ty s'ka jet. Nëm.
A i ke mort pak të 1 milion e gjysë fillim? Borat para 1 milion. Po, he. Pjesën tjetër pas punës. Pjesën tjetër kord me një fjallë. Ka dështu. Ta shkim u kol pak më bërë, po s'ka lidhje. Shkojmë, shkojmë, shkojmë kolegë. Koleg, prit pak, se një kolege ka mit mrapa. S'ka lidhje, vja najs. I ko pute veta. Qaj kishti kiret, netro atë, qka? Nuk e di, vëlla, e kam shpejt që shto koleg. Nuk e di hesh pse. E, tak, që tu e ki në paraburgem minimumi 48 orë detyrushme, besaj prokurori ty ta hop rostin edhe ta i vazhdan ty një gjykot, s'ki shumë pun me neve. Tash, delja është mundësisht edhe kjo kolegut që është pej special sot për qjel deri mrena edhe të uroj fat, nëjse fat jo, për shola e merë dënimin që e meritan. Për qjel e mrena, koleg? Mina. Besaj nuk të vindim, shkaj mropa. Jo, hajde këtu. Hajde mas mirë. Shkaj edhe që kjo rast alla ilin, na qaj ditën pësht. Që tre, tre ndërima të punu pa nol. Ashtu jo të burjeta kështu. Në fund për qka për të vot ash ato? Ka që jam më qëtu. Tua, e të bëf mirë. A ki naj cigore bre? Ja, kom jetë pa cigore, do t'mi bledo. Aj, jetë e pështër bre. Shumë bre. Nejse, hajtë se më përshkajte në shpe e njëm na. Hajde, njëm. Hajtë se rasti sukseshëm ke. Më ke pëlqyj që shke bo aksion.